Doja të kthenim edhe njëherë vëmendjen tek njoftimi i policisë lidhur me ngjarjen e dy ditëve më parë, ku bëhej e ditur zyrtarisht se çfarë kishte ndodhur në fshatin Grecalli në Fier. Rreth orës 14:40 minuta të dy ditëve më parë është njoftuar salla operative nga shtresa FV se djali i saj i mitur i lindur në 2013, pra 8 vjeçari, kishte dalë që në orën 8 të mëngjesit nga shtëpia dhe nuk ishte kthyer më në banes. Më pas, rreth orës 15:30, nëna është paraqitur për të bërë kallëzimin për humbjen e djalit të saj. Më njëherë pas marrjes së njoftimit nëpërmjet telefonatës, janë organizuar shërbimet e komisariatit policisë së Fierit për kërkimin dhe gjetjen e djalit të mitur. Un ta bëj. Se jam nën e dy fëmijëve, kam frikë të lë fëmijë. Lokal, bashkia, komuna nuk funksionojnë. Nuk punohet me këta. Nuk punohet. Se po të ishte punuar, do i kishte identifikuar ku janë kriminelët. Po nuk punohet i na pushteti vendor dhe lokal. Unë këtë vrejt e kam. Unë them që drejtësia vetëm drejtësi. Si do bëhet kjo drejtësi? Si mbas me, duhet kishte pushtuar, punuar më mirë, pushteti fshatit. Ishte ai në rregull, pasaja... Pse qytetarët të tregoni indiferent dhe nuk flasin? Edhe ju pse tregoni indiferent? Fajtoria. Ne kemi qenë në pranë banorëve atje të komshive dhe nuk flasin. Nuk flasin pse na kush ka mbrojtur këta? Kriminal. Po, do i lutja policisë të rrinë pak më lirë edhe dinim nëse çfarë bëni me to. Po nuk mendoni se po rrezikoni dhe ju veten në drejtësi? Nuk ka problem. U kam 4 fëmijë. Një djalë ka 8 vjeç. Unë kuptoj që dhimbja është e madhe, por në momentin që në Shqipëri nuk ka dënim maksimal që është ai me vdekje, ju vazhdoni ta kërkoni. Ta lejnë dorë tonë. Zot ta lejnë dorë tonë, zot dorë popullit. Edhe rregullojmë ne atë. Është diçka që nuk mund të kryet ju, ai kuptoni? Atëherë policia të largohet. Do ta kishin ekzekutuar që më radhë. Na u kundra përgjigje dhe e vram. Edhe kështë të mëllur. E kështë mëllur këtë qështje. U kam i dalë 7 vjetës klasë 2. Shkoda, tani policia nuk lehet e të putët. Babaj brena. Kërbis, qëfar përndohë, tani? Familjarët kanë dyshimet e tyre se Çalamani mund t'jetë futur në gjukat nga një tjetër port, por nga shefi komisariatit dëgjojmë që ai nuk ka ardhur. Është një tjetër tentativë e tyre për të hyrë në mjediset e gjukatës. Shofim, tensionohet sërish situata, kërkojnë futen brenda. Shtyn me forcë. Në fakt, Ervis, ka një derë tjetër nga ku mund të hyet në gjukatë? Dera e vetme ku mund të shoqërohet me polici dhe me automjet është pikërisht kjo. Pra nuk mundet. Pra mund të hyjë shoqëruar nga polici. Pra e vetmja dera e gjykatës Fierit ku mund të hyjë kjo. Por bashkojmë familjarët, vllai është kërkojnë që të gjithë të futen brenda gjykatës. Kanë dyshimet e tyre se Rodian Çalamani mund të jetë brenda gjykatës. Por me ato informacione që ne kemi, ai nuk kam rritur në gjykatën e Fierit. Nuk kam rritur deri në gjykatën e Fierit. Shohim
shohim shefin e komisariatit policis firit i cili mundohet të ul pak gjakrat dhe të ul të tensionin e krijuar duke e thënë se nuk kam ditur ende Klodian Çalamani në gjykat, por familjarët janë të tensionuar dhe gjithmonë i trëmben faktit se ai mund të jetë brenda gjykatës firit, por me sa duket ndoshta kjo situatë e krijuar do të bëjë që Klodian Çalamani dhe autoritetet vendosin që ai mos të vinë në gjykatë. Është situata nuk është nga më të mirat dhe nuk është para asnjëherë një reagim i tillë pranë gjykatës së Fierit. Sërish kanë tentuar qytetarët sepse edhe ngjarja është tepër e rëndë, Ervis, është një ngjarje makabre që ka bërë të arrihet edhe në këto nota emocionale, po. Është një ngjarje shumë e rëndë dhe sigurisht që tensioni familjarëve kuptohet, por tentativa për të futur në gjykatë është e kotë dhe nëse kërkojnë që aty të gjejnë Klodian Çalamanin pasi ai nuk ka mbritur në gjykatën e Fierit. Janë familjarë cilët mundohen që të tensionojnë pak situatën. Nga ana e policisë kërkohet edhe qetësi dhe kërkohet që të hapet rruga dhe të duan të jenë pjesë e këtij procesi, duan të shohin se çfarë ndodh. Qëndrojmë live pranë mjediseve të gjykatës së Fierit, aty ku sërish tentojnë që t'i largojnë familjarët dhe qytetarët cilët vijojnë të bëhen më të shumtë në numër nga momenti në moment, por nëse nuk jepet një njoftim zyrtar që Klodian Çalamani nuk do të mbërri në gjykatë, kjo situatë ka përzgjatur me orë këtu në gjykatën e Fierit, pasi familjarët janë të vendosur që të qëndrojnë këtu dhe të mos largohen nga dyert e gjykatës deri në pritje të autorit të kësaj ngjarje. Ata kanë ardhur prej më shumë se një orë e 20 minuta dhe janë qëndrojnë pranë gjykatës së Fierit aty ku gjatë gjithë saj kohë i kanë bërë thirrje të shpeshta qytetarëve, i kanë bërë thirrje drejtësisë që të veprojë e të mos lërë autorin e kësaj ngjarje të mos e lërë të gjykohet me një gjykim të. Po, ne shohim që po negocion policia me familjarët, ndoshta për të bërë të kuptojnë që nuk ka hyrë autori, apo jo. Shefi komisariatit të Fierit me babain e viktimës, duke i deklaruar se Klodian Çalamani ende nuk ka mbritur në gjykatën e Fierit, dhe për këtë ne jemi të sigurt që nuk ka mbritur ende, burimet deklarojnë se ai nuk ka mbritur ende pranë gjykatës Fierit. Hapen dyert e gjykatës për të dalë një tjetër person që ishte duke u gjykuar në gjykatën e Fierit dhe po, sepse zhvilloi një seancë paralele, një gjyq paralel apo jo. Shohim që ka shumë forca policie Ervis, ndoshta në këtë situatë nuk ka për të zhvilluar seanca, sepse është duke parë situatë shumë e tensionuar. Është situatë e tensionuar dhe forcat e policisë vijojnë të shtohen, ndërsa zyrtarisht nuk është njoftuar që Klodian Çalamani nuk do të mbërri në gjykatën e Fierit, ndërsa mësohet se është prokuroria ajo që do të vendosë nëse do të ketë një proces gjyqësor, nëse do të zhvillohet procesi gjyqësor. Familjarët shkojnë sërish pranë makinës së policisë ku tentojnë të bllokojnë kalimin e saj, edhe pse brenda makinës ka përleshje të policisë me forcat me familjarët. Ata tentojnë t'i largojnë.